अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया कनाडा का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। ये जलसे Alhamdulillah, që po fillon sot gjelsa salana e Gjematit Musliman Ahmedia të Kanadas. और बनने चाहिए। Këto gjelse, pra këto tubime, shërben si burime bekimesh për një musliman ahmedian. Dhe është duhet të jetë. Sepse kur mblidhemi për një synim të saktuar, plotësisht për qëllime fetare, për ta përmendur Allahun e lartësuar dhe për të fituar pëlqimin e tij, atëherë sigurisht kjo sjellje tërheq mirësitë e Zotit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka shpjeguar mirë që kuvende që zhvillohen vetëm për të fituar dhuntit dhe mirësitë e Allahut e bëjnë njeriu që të trashëgojë këto mirësi dhe e shpihen drejt parajsave të tij. Ai u bëri porosi njerëzve duke thënë: O njerëz, përpiquni të kullotni në kopshtet e xhenetit. Kur ashabët, pra shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e pyetën të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam se cilat janë kopshtet e xhenetit, ai u përgjigj se kuendet ku përmendet Zoti janë kopshtet e xhenetit. Domethënë, kuendet që na zbulojnë shtigjet e xhenetit sigurisht janë të bekuara dhe i tillë është synimi i gjelsave tona. Pra, për të fituar pëlqimin dhe kënaqësinë e Zotit, të dëgjojmë fjalët e dashurisë ndaj Tij, të kushtojmë vëmendje dhe lutjes dhe ibadetit, dhe të mësojmë mënyrat për të arritur këtë. Po kështu, për të arritur pëlqimin e Allahut të lartësuar, të kushtojmë përpjekje edhe përmbushjes së të drejtave të robërve të Zotit. Mande vëmendje ndaj bërjes së veprave të mira dhe përkushtim ndaj përmbushjes së të drejtave të tjerëve në prind drejt kopshteve të xhenetit, duke na bërë mirënjohës ndaj Zotit dhe duke na angazhuar në përmendjen e Tij. Madje për shkak të përkushtimit ndaj përmbushjes së të drejtave të tjerëve, kur robi
të cilit janë përgjigjur të drejtat e tij, अदायगी हकूक़ kur shikon se ky përkushtim buron nga ky kuvend, atëherë edhe ai lavdron Zotin dhe i shpreh mirënjohje, dhe kështu duhet të jenë kuvendet e besimtarëve, marrëdhëniet e ndërsjellura midis tyre dhe niveli i mirënjohjes ndaj Zotit të lartësuar. वो भी खुदा ताला जिसका हक अदा किया जा रहा हो Lumata që vinë këtu me këtë frymëzim, sillen kështu मोमिनीन की dhe si rezultat jo vetëm hapin portat e xhenetit për veten, की अदायगी का हाल होना por për shkak të përmbushjes së të drejtave njerëzore किस्मत bëhen mjet për t'ua siguruar xhenetin të tjerëve. के साथ यहाँ आते हैं Dhe kështu bëhen gjithnjë e më shumë mjet e bekimesh dhe bereqetesh. ना सिर्फ अपने लिए जन्नत के बागों के दरवाजे खोलते हैं Pra ai që thith mëshirën e Zotit arrin në stadin e besimtarit, sepse edhe ai që u tregon të tjerëve rrugën e mirëbërësisë, dhe ai që duke i bërë favor dhe mirësi dikujt, i tërheq vëmendje के फजलों को mirënjohjes së Zotit, të dy këta shpërblehen po aq sa shpërblehet personi i cili kryen vepra të mira. या किसी पर नेकी करके उसे अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी की Kështu तरफ një vepër e mirë për shkak të rezultateve të shkëlqyera बन जाता है ia siguron njeriu shpërblim të shumë fishuar वो या dhe ia mundson gjithnjë e më shumë bekimet dhe mirësitë e Allahut të lartësuar. कई गुना नेकियों का सवाब दिलवाकर फिर अल्लाह ताला के फजलों और रहमतों का वारिस बनाती चली जाती है I till është Zoti ynë i dashur, बस i cili ये है हमारा प्यारा ja sjell veprave të mira qindra dhe mijëra herë më shumë rezultate dhe rrit vepër të rëndom të besimtarit aq shumë saqë nuk mund të imagjinojë njeriu. की भी इस कदर मामूली कोशिश को भी इस कदर बढ़ा देता है कि जो इंसानी तसव्वुर से भी बाहर है Prandaj बस çdo njeri do të kërkojë dashurinë e këtij Zoti të dashur, dhe unë shpesh them se duke themeluar Jerusalanën, करनी चाहिए Hazrat Mesih premtuar salam और na ka hapur rrugët e bekimeve, जैसा कि मैं ka ngritur një sistem të gjerë dhe të bukur për të shëtitur në kopshtet e xhenetit. जलसों का इनेकाद करके हमारे लिए बरकत के रास्ते खोलने हैं जन्नत के बागों की Fatlum janë ata që duke përfituar nga ky kuvend dhe ambient फरमा दिया है। angazhohen për të tërhequr pëlqimin e Zotit. होंगे हमें से वो Pra, çdo pjesëmarrës, qoftë fëmijë apo i rritur, mashkull apo femër, do të ushtrojë përpjekje për të arritur këtë. बस उसके लिए इस रजा के हसूल के लिए Për të parë se sa shumë हर i sëmbonte Mesih premtuar selam që t'i çonte antarët. Pra çfarë dhimbje kishte Mesih premtuar selam për t'i quar antarët e xhamatit deri në këtë nivel, ये मुकाम हासिल dhe me çfarë malëngjimi ai lutej për ta, mjafton këto fjalë ku ai shprehet duke thënë: unë bëj dua में कितना dhe derisa kam jetë do ta vazhdoj ta bëj. साथ इसके लिए Duaja ime është që Zoti i lartësuar të pastrojë zemrat e xhamatit tim, के इन अल्फाज dhe duke u zgjatur dorën e tij të mëshirshme, करता हूँ t'i kthej zemrat e tyre drejt tij. मैं जिंदगी Po zhduk जाऊंगा të gjitha ligësitë, और दुआ shtrembërimet dhe u dhënë dashuri të vërtet reciproke. पाक करे Kam bindje të plot që sigurisht dikur kjo lutje do të pranohet, उनके दिलों dhe Zoti nuk do të mohojë lutjet e mia. और तमाम Por शरारतें unë gjithashtu lutem se nëse në xhamatin tim dikush është i ligë në sy të Zotit dhe për të Zoti ka vendosur që t'i mohohet pastërtia shpirtërore dhe mëshira e tij, atëherë edhe unë i lutem मेरी दुआओं se o Zoti plotfuqishëm, largoj atë edhe nga unë, ashtu siç ai është larguar prej teje, मेरी जमात dhe zëvendësoj atë me dikë tjetër और që është zemërbut dhe shpirt i të cilit të përkushtohet ty. जिसके लिए ये मुकद्दर
ही नहीं कि सच्ची पाकीज़गी और Pra këto fjalë shfaqin dhimbjen e shpirtit të tij, që lëkundin zemrën dhe na tronditin, na kthejnë nga pendimi dhe të kërkuarit falje dhe na bëjnë t'i përkulemi para Zotit dhe t'i kërkojmë falje dhe mëshirë. Këto fjalë na tërheqin vëmendje. Këto fjalë na tërheqin vëmendje ndaj përmbushjes së të drejtave të tjerëve. Prandaj, gjatë këtyre ditëve, secilit prej nesh i nevojitet t'i përkushtohet pendimit, dërgimit të selavateve, përmendjes së Zotit. Allahu i lartësuar jo vetëm na mbrojt besimin, por na bëf që të rritemi gjithnjë e më shumë në besim, bindje dhe takua. Pendimet tona u bëfshin pendimet e vërteta. Faljet dhe ibadetet tona u bëfshin faljet dhe ibadetet të vërteta. Përkushtimi ynë për të plotësuar të drejtat ndaj të tjerëve, të synojë vetëm pëlqimin e Zotit. Ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh këtë porosi të Mesihut te premtuar selam, në të cilën ai shprehet, ai shkruan: derisa zemra nuk bie në sejdën e përullësisë, të varim shpresat vetëm me sejdë fizike është një shpresë e kotë. Pra ashtu siç mishi dhe gjaku i kurbanit nuk arrin te Zoti, por e arrin vetëm takuaja, po kështu edhe sejdë dhe përkulje fizike janë hiq, derisa edhe zemra nuk i përkulet, gjunjëzohet dhe i qëndron besnik. Qëndrimi i zemrës është që ti qëndrojë besnik porosive të Zotit. Përkulja është që ti nënshtrohet atij dhe sejdëja është që ti heq dorë nga dëshirat e nefsit për hir të tij. खुदा तक नहीं पहुंचता, सिर्फ तक पहुंचती है. ऐसा ही जिस्मानी रुकू और सुजूद में. Pra, kjo është dëshira e Mesihut te premtuar alayhis salam për nesh. Pra për xhamatin që e ndjekim. Dhe për këtë arsye ai ka bërë këtë lutje me mjaft zemshuri. Allahu na mundsof të arrijmë këtë nivel. Mos qofshim prej atyre që bëhen pengesë për misionin revolucionar të Mesihut të premtuar alayhis salam, për shkak të angazhimit ton gjithëpërfshirës në punët materiale dhe të largimit ton nga takuaja. Mos jemi prej atyre që shkelin të drejtat e të tjerëve në përkëmb. Mos jemi ndër ata që i shkaktojmë dhimbje e shpirtit të Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra, për të fituar bekimet e kësaj gjelse, për të fituar nga dëshirat dhe lutjet e Mesihut të premtuar alayhis salam, çdo musliman ahmedian duhet të betohet me një vendosmëri të re dhe mandej duhet të ushtrojë të gjitha përpjekjet për të përmbushur atë. Pra, për të përmirësuar nivelin ton të takuas. Ne mund të arrijmë këtë nivel, të cilin na ka pritur Mesihut premtuar alayhis salam, vetëm duke kërkuar dhe duke ndjekur rrugët e takuas dhe modelin e një besimtarit të vërtet. Pra, ne mund të arrijmë këtë nivel të cilin na ka caktuar Mesihut premtuar alayhis salam, vetëm duke kërkuar dhe duke ndjekur rrugët e takuas dhe modelin e një besimtarit të vërtet, ashtu siç ka treguar Kurani famlar. Kurani na shpjegon rrugat e takuas në vende të ndryshme dhe në mënyra të ndryshme, disa prej të cilave unë do ta prek këtu, me qëllim që secili prej nesh të jetë i vëmendshëm për të kontrolluar veten e tij. Allah i madhrishëm thot: Annahu la ilaha illa ana fattaqun. Do me thënë, nuk ka Zot tjetër përveç meje, prandaj të me kini frikë mua. Takuaja do të thot qëndrimi mbrapa mbrojtës për të mbrojtur nga sulmet,
merja masash për të ruajtur nga gjunahet, përpjekjet për t'u shmangur vështirësive. Kështu që Allahu thot se nëse do të më adhuroni duke u përmbajtur kushteve të tij, atëherë kjo është takua, e cila do t'ju mbrojë nga të gjitha drejtimet. Ajo do t'ju mbrojë nga gjunahet, do t'ju nxjerrë nga mjerimet. Këtu duhet sqaruar që nëse kryhet ibadeti i Allahut duke u përgjigjur kushteve të tij, atëherë ky është ai stad ku shfaqet edhe frika ndaj Zotit të lartësuar. Por kjo frikë vjen për shkak të asaj dashurie që ka një besimtar i vërtet dhe një adhurues i vërtet ndaj Zotit. Kjo ndjesi me fjalë të tjera quhet takuaja. Pra, muslimani i vërtet ahmedian gjithmonë duhet të orvatet, të përmbahet kushteve të ibadetit, që të konsiderohet i ndjekës i takuas dhe kërkues i pëlqimit të Zotit. E tillë është arsyeja kryesore e krijimit të njerit. Allahu madhishëm thot në një vend tjetër: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Do më thënë, unë kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm për adhurimin tim. Surja Dhariyat, ajeti 52. Hazrat Mesih premtues selam shkruan: "Ndonë se njerëzit me natyra të ndryshme për shkak të keqkuptimit apo të buratsakrisë së tyre i caktojnë qëllime të ndryshme jetës së tyre." Pra, ne shohim se njeriu në çdo kohë i cakton vetë qëllimin jetës. Kujton se këto qëllime që i kam vënë jetës sime janë qeles për sukses në jetë, ndërsa e lë pas dore qëllimin që ja ka vënë Zoti. Hazrat Mesih premtues selam shkruan që ndonë se njerëzit me natyra të ndryshme për shkak të keqkuptimit apo të buratsakrisë së tyre i caktojnë qëllime të ndryshme jetës së tyre. Ata jetësin vetëm sipas qëllimeve të dunjas dhe shpresave të kësaj jete dhe pastaj ndalen. Por qëllimi të cilin Allah i Madhërisëm përmend në librin e Tij të pastër është që wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Do më thënë, unë kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më njohin dhe të më adhurojnë mua. Pra, sipas këtij ajeti, qëllimi thelbësor i jetës së njeriut është adhurimi i Zotit, njohja e Zotit dhe nënshtrim i plot ndaj Zotit. Është e qartë se njeriu nuk gëzon privilegjin që t'ia caktojë vetes qëllimin e jetës sipas pëlqimit të tij, sepse njeriu as nuk vjen e as nuk largohet nga bota, nga dëshira e tij. Ai është vetëm një krijesë, ndërsa ai që ai krijoi dhe ja pajisi njeriut organe dhe shqisa më të mira dhe më të shkëlqyera krahas kafshëve të tjera, ai i ka caktuar jetës së tij një qëllim, edhe pse dikush e kupton apo nuk e kupton. Por, padyshim, qëllimi i jetës së njeriut është adhurimi i Zotit, njohja e Zotit dhe nënshtrimi i plot ndaj qenies së tij. Pra, ky është ai status dhe nivel të cilin duhet të synojë çdo musliman ahmedian dhe të orvatet për të. Njeriu mund t'i vërë vetes çfarëdo lloj qëllimi dhe pastaj t'i hedh përpjekje për të arritur atë. Jeta e tij mbetet e pa kuptim. Këto ditë në botë, dhe sidomos në vende europiane, pra në vende perëndimore, njeriu ka shpikur mënyra të panumërta për të gjetur rehatin dhe qetësinë dhe për të arritur synimet e tij, thelbi i të cilave nuk është vetëse immoralitet,
Vlerat morale kanë rënë aq poshtë sa që shfaqja e çdo lloji lakuritësie dhe immoraliteti para publikut apo në ekranin e televizorit nuk konsiderohen më si të turpshme. Madje disa veprime janë më të shëmtuara se sa kafshët, ndërsa ato quhen argëtim dhe relaksim. Allah subhanahu wa ta'ala përshkruan gjendjen e tyre me këto fjalë: وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. Do me thënë, ne kemi krijuar një mori gjindesh dhe njerëzish për xhehenemin. Ata kanë zemra por nuk kuptojnë, ata kanë sy por nuk shohin, ata kanë vesh por nuk dëgjojnë. Pra zemrat e tyre nuk kanë asnjë grimcë nga ana shpirtërore, nuk priren që të dëgjojnë rreth besimit, nuk përpiqen që të shohin gjërat për të cilat i ka porositur Zoti, dhe as nuk frenohen të parit gjërat që u ka ndaluar Zoti. Me pak fjalë, ata janë tërësisht të nënshtruar nga dëshirat materiale. Allah thot se ata janë si baktit, madje në stadin më të ulët se ato. Pikërisht këta janë të shkuedesurit. Pastaj në një vend tjetër Allah thot: Afara'ayta man ittakhadha ilahahu hawah. Do me thënë, a ke parë atë i cili dëshirat e veta i ka bërë Zot? Pra këta njerëz adhurojnë vetëm dëshirat e tyre. Në një ajet tjetër Allah thot: Am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun inhum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Do me thënë, a mendon se shumica prej tyre dëgjojnë apo kuptojnë? Shumica prej tyre janë si bakti, madje ata janë më të devijuar se ato nga rruga e drejtë. Sura Al-Furqan ajeti 45. Pra, në këto ajete përshkruhet gjendja e tyre njerëzve që nuk kuptojnë qëllimin e jetës së tyre dhe ecin vetëm sipas dëshirave të tyre. Ashtu siç Mesihu premtues selam ka thënë se ata kanë harruar atë i cili i krijoi dhe pastaj u tregoi qëllimin e krijimit të tyre. Dhe tashmë po gjurmojnë vetë qëllimet e qenies së tyre. Sigurisht, vendstrihimi i fundit i njerëzve të tillë është xhehenem. Kafshëve nuk do t'u kërkohet llogaria, ndërsa hesapi i veprave të tyre do t'i shpirë ata në xhehenem. Tu duhet sqaruar që kur Zoti thotë se ne kemi krijuar një shumicë gjindesh dhe njerëzish për xhehenemin, nuk duhet të kujtojmë se ekziston një mospërputhje midis fjalës dhe veprës së Zotit. Pra, në një vend, ai deklaron se ka krijuar gjindet dhe njerëzit që ta adhurojnë atë, ndërsa në ajetin në fjalë ai thotë se ka krijuar për xhehenemin. Kuptimi vërtet është që pavarësisht nga masat e marra nga Zoti, pavarësisht faktit se mëshira e Tij kaplon gjithçka, shumë kush nuk përfiton prej saj. Dhe në vend që t'i dalin qëllimit të jetës duke adhuruar atë, ata duke u përmbajtur dëshirave të tyre ndjekin shtigjet e xhehenemit. Leksikologët shpjegojnë se fjalës xhehenem i paraprin shkronja lam. Kjo shtesë tregon për fundin e tyre dhe jo për qëllimin e tyre. Pra, njeriu i avitet, i afrohet fundit të tij duke mbajtur distancën nga Zoti, duke mos realizuar adhurimin e Tij dhe duke mos u bindur porosive të Tij. Sot, njeriu është katandisur për shkak të ndjekjes së verbër të dëshirave të tij. Ai po sillet më keq se kafshët.
इंसान खुदा bën ताला से haptazi, akte të pahishme dhe pamoralshme, उसकी इबादत का हक अदा न करके पहुंचता है, उसके हुक्मों पर अमल ना करके po पहुंचता shfaqen dhe shikohen akte të tilla imorale. Videoklipat porno gjenden lehtësisht dhe duke i parë ato njerëzit po katandisen nga morali, madje bëjnë veprime që janë më keq se kafshët. और खुलेआम बेहुदा हरकतें होती हैं। Dua të them me keqardhje se edhe mua ma kanë njoftuar se disa të rinj ahmedian पोर्नोग्राफी apo ata nga mosha mesatare janë dhënë pas këtyre filmave. मुहैया हो जाती हैं। Madje pikërisht për këtë arsye po shkatërrohen disa familje. Prandaj se cili duhet të ketë frikën e Zotit. अफसोस के साथ मैं कहूँ Allahu i lartësuar ka treguar qartazi se njerëzit e tillë do të përfundojnë në xhehenem. उम्र के लोग Edhe Mesihu premtues selam ka shpjeguar se nëse dëshironi të shoqëroni atëherë, देखने के शौक nëse dëshironi të më shoqëroni mua, atëherë duhet të hiqni dorë nga këto kotësi बस dhe nga dëshira epshore. Për ndryshe ndahuni prej meje. फरमा दिया कि ऐसे भटके हुए लोगों का ठिकाना जहन्नम है। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह फरमाया है कि अगर मेरे साथ रहना है तो इन लग़वियात और ज़ाती ख्वाहिशात को छोड़ो। Njerëzit e tillë në përgjithësi nuk marrin pjesë as në xhelse, as nuk mbajnë lidhje me xhamatin, तो नहीं आते जमात से भी बड़े हटे हुए होते por në qoftë se vinë apo dëgjojnë ose këto fjalë bien në veshin e tyre, apo të afërmit e tyre u përcjellin këto fjalë, atëherë ata duhet të bëjnë përpjekje për të përmirësuar gjendjen e tyre. हैं। कोशिश करनी चाहिए ऐसे लोगों को, या फिर इससे पहले कि निज़ाम जमात Për को ndryshe, कदम उठाए, para se të veprojë xhamati, ata vetë duhet të ndahen nga xhamati. इसी तरह नौजवानों को भी Po kështu, të rinjt apo adoleshentë që hynë në moshën e adoleshencës dhe nuk dallojnë dot midis të keqes dhe të mirës, e as nuk kanë marrë उनको भी मैं कहूँ edukim të duhur nga prindërit e tyre, apo nuk janë lidhur aq ngushtë me sistemin e xhamatit. Unë u them këtyre të rinjve इसलिए që edhe ndjekja e këtyre materialeve apo filmave është një lloj varësie dhe dehjeje. इन बेहूदगियों में Prandaj mos u miqsoni me persona që janë përfshirë në këto ligësi dhe poshtërsi, जैसे डालें। एक मरतबा sepse sigurisht ato do t'ju lënë gjurmat edhe juve, पड़ गए po u prekët nga këto ndjurësira dhe ligësi qoftë për një herë, atëherë do të keni shumë vështirë të hiqni dorë për tyre. इन आयात की वजाहत में जगह फरमाते हैं कि खुदा ताला ने फरमाया है कि हमने जहन्नम के लिए अक्सर इंसानों और जिन्नों को पैदा किया है, और फिर फरमाया कि वो जहन्नम उन्होंने Hazrat Masihu i premtuar selam duke shtjelluar këtë ajete shkruan: बना के दिया, बल्कि जहन्नम उन्होंने Allah i Madhërisht ka thënë उनको जन्नत se kam krijuar shumë gjinde dhe njerëz për xhehenemin, को जन्नत की तरफ बुलाया। dhe pastaj thotë se ata vetë kanë krijuar këtë xhehenem. किसी बातें सुनता है Pra, nuk është Zoti i cili u ka krijuar xhehenemin, por janë vetë ata që kanë krijuar xhehenem për ta. Pastaj shkruan उनको जन्नत की तरफ, लेकिन që ata thirrjen nga xheneti. उन पे तो बाकी Njeriu i shpirt dëlir dëgjon me sinqeritet, ndërsa shpirt ligu i bindet mendimit të tij të gabuar. ये कहते हैं कि इस दुनिया की रोशनी से फायदा उठाना चाहिए, अपनी अकल पर इंसार करते हैं, Pra, ata thirren nga xheneti, उनका नतीजा फिर जहन्नम होता por nuk i kushtojnë vëmendje है। आखिरत का जहन्नम sa e thirrjeje, ndërsa ata që janë fisniku nënshtrojnë fjalëve të mira, ata që kujtojnë se janë të zgjuar dhe shprehen se duhet fituar nga shkëlqimi material, और दुनिया i mbështeten vetëm logjikës së tyre, और दलील ata përfundojnë në humbje. ऐसे लोगों को फिर बाज बीमारियों की वजह Ai shkruan, pra ata do të shijojnë xhehenem në këtë jetë, si dhe në jetën e paskësajme. फिर दुनियावी Nuk do të kenë shpëtim dhe liri as nga xhehenemi i dunjas, ndërsa xhehenemi i kësaj jete është si provë dhe argument për xhehenemin e botës tjetër. माल व इज्जत Këta persona përmes sëmundjeve të rënda apo sprovat të tilla shijojnë xhehenem po në këtë botë. Pastaj duke përshkruar xhehenemin e kësaj bote, ai shkruan: हरगिज नहीं, Mos kujtoni se bollëku i pasurisë, रिश्त के इनामात में से है, pushtetit, इन बातों pronës, से नहीं मिलती, famës खुदा में जिंदा रहने dhe fëmijët janë burim për kënaqësi dhe prehje shpirtërore.
apo personi që gëzon këto gjëra është në xhenet, kurse si jo. Kënaqësia, rehatia dhe prehja që janë ndër dhuntit e parajsës nuk mund të fitohen ashtu. Ato mund të arrihen vetëm nëse të jetohet dhe flijohet në qenin e Zotit. Ndonse bota duke shkaktuar një lloj lakmie të ndyrë, zgjon pangopsin dhe etjen, dhe si i sëmuri i hidropizis, nuk i shuhet etja, pra një sëmundje që shkakton etje. Mosihi premtues thot që si i sëmuri i hidropizis nuk i shuhet etja, derisa ata shkatërrohen dhe vdesin. Pra edhe zjarri i këtyre dëshirave të kota dhe të trishtimit nuk është përveç zjarrit të xhenemit, i cili nuk e lejon që zemrat e njerëzve të prehen dhe të gjejnë qetësi, por duke shkaktuar shqetësim dhe turbullim të rënd, e bën të trishtohet dhe të bjerë në melankoli. Pra ky person që vepron në këtë mënyrë bie në melankoli edhe trishtohet. Prandaj kjo mbetet kjo çështje kur mos fshihet nga miqtë e mi. Pra ky zjarr që i djeg zemrën e njeriu dhe bën shkrumbe hi dhe bën më të zezë se çimuri, nuk është vetë dashuria me të tjerët përveç Zotit. Pra dashuria që i përkushtohet të tjerëve në vend të Zotit shkakton që njeriu të trishtohet edhe zemra e tij bëhet digjet edhe bëhet më e zezë se çimuri. Pra një besimtar i vërtet, i cili ndjek rrugën e takuas, gjithmonë gjërmon shtigjet e takuas, do të realizojë çdo vepër për hir të Zotit. Një besimtar konsiderohet i vërtet vetëm nëse ai nxjerrë nga zemra të gjitha bustet e dëshirave dhe të ashtu quajturin kënaqësi. Pra, gjatë këtyre ditëve që Zoti ju ka dhënë një mundësi për të ndryshuar, çdo secili prej jush duhet i përqendrojë vëmendjen reformimit të tij. Nuk është e thënë që njeriu të jetë mbytur në mëkate, por duhet përpjekur që të hiqen mëkate sado të vogla, sepse janë këto shkelje të vockla që na largojnë nga takuaja dhe na shkaktojnë gjithnjë më shumë likësit. Gjuhat tona të jenë të lagura për të shprehur gjithmonë vetëm lavdërimin e Zotit, të fitojmë afërmitetin e Zotit përmes të kërkuarve falje dhe të dërgimit të selavateve, të fshim dashurinë ndaj të tjerëve kundrejt Zotit, nga qenia jonë, të bëhemi robër mirënjohës ndaj Zotit, sepse mirënjohja ndaj Tij shërben si mjet për të tërhequr dashurinë e Tij. Dhuntit materiale që Zoti ju ka zbritur, pasi që keni ardhur në këto shtete, duhet t'i bëni ato mjete për të fituar mirësitë shpirtërore dhe jo për të shkaktuar zemërimin e Zotit. Allahu subhanahu wa taala ka treguar qartazi që takuaja juaj është mjet për të ngritur dinjitetin tuaj dhe jo pasuria apo parat tuaja. Allahu i Madhërisht tregon: Inna akramakum indallahi atqakum. Do më thënë më i lavdërueshmi tek Allahu është ai që i druhet më së shumti atij. Ne shpesh dëgjojmë këtë dhe oratorët shpesh përmendin këtë ajet në fjalimet e tyre, por kjo këshill nuk vihet në veprim ashtu siç duhet. Po të veprohet ashtu, atëherë një pjesë e mirë mosmarrveshjesh apo konfliktesh që nganjëherë shfaqen në xhamat zhduken se ekzistuari. Hazrat Mesih premtues selam shkruan që sipas ajetit inna akramakum indallahi atqakum, sa më shumë robi i përmbahet porosive të hollësishme të takuas, aq më i vlerësuar bëhet tek Zoti. Prandaj edhe ky parim i shkëlqyer bën pjesë në takua, që të marrim masat para se të shfaqet rreziku. Askush nuk mund të bëhet i lavdëruar dhe respektuar vetëm nga parimet materiale.
Më I lavdëruari pranë Zotit është ai I cili më së shumti I druhet atij. जो मुत्तकी है, Mos I shikoni kurrë me përbuzje vëllezërit tuaj të varfër. नजात Mos I nënçmoni dhe shpërfillni të tjerët duke u mburur mbi pasuritë apo dinitetin farefisnor. I lavdëruari tek Allahu është ai I cili I friksohet atij. हासिल करने के लिए क्या करना है Pastaj ai shkruan: और इसको Shpëtimi nuk varet as nga kombi, pra as nga komësia dhe as nga pasuria, कामिल इत्तिबा por varet plotësisht nga sjellja e Allahut të lartësuar, të cilën e tërheqin veprat e mira, në nshtrimi I plot ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe lutjet. Pra, veprat e mira, कामिल në nshtrimi dhe bindja e plot ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe lutjet janë mjete që tërheqin sjelljen e Allahut të lartësuar, që tërheqin mëshirën e Allahut të lartësuar. बात बड़े सख्त हैं फरमाया Pastaj Mesih premtuar selam paralajmëron duke përdorur fjalë mjaft të fuqishme. Ai shkruan: I lavdëruar dhe I çmuar tek Allahu është ai I cili I druhet atij më së shumti. अत्तक़िया है Tashi खुदा Zoti do të mbrojë vetëm xhamatin e të devotshme लाक करेगा ये नाजुक मुकाम है dhe do t'i shkaktrojë gjithë të tjerët. खड़े नहीं हो सकते कि मुत्तकी Kjo është shkallë shumë e rëndësishme, शरीर और नापाक भी वहीं ku nuk mund të qëndrohen dy veta, pra edhe I devotshmi dhe edhe I ligu dhe I ndyuri. और Është I sigurt इल्म खुदा को që I devotshmi të mbijetojë ndërsa I ligu të shkatrohet, me qenë se është në dijeninë e Zotit, se cili është I devotshëm pranë Tij dhe cili është I fëlliqur. Prandaj është moment shumë I frikshëm. जो Fatlumi është ai njeri बस ये शादात I cili I druhet atij, बड़े हैं ndërsa I fatkeqi është ai që bie në mallkim. आपने फरमाया Pra, të gjitha këto thënie që ju kam lexuar tani बचने की कोशिश करो janë të mjaftueshme për të shkundur një musliman ahmedian. कि अपने हर कॉल और फेल Ai ka thënë खुदा ताला se para se të shfaqen rreziqet, duhet të merrni masat për t'i shmangur atyre. रास्तों की Fjalët dhe veprat tona duhet të tërheqin kënaqësinë और इस dhe pëlqimet e Zotit, me qëllim që të bëjmë pjesë në listën e tyre që janë të shpëtuar pranë Zotit. Pra, masa që duhen marrë për të shmangur këtyre rreziqeve janë कदम सिर्फ do të janë që fjalët dhe veprat tona duhet të tërheqin kënaqësinë dhe pëlqimin e हर Zotit. कदम जो है वो नेकियों के हुसूल Mesih premtuar selam na tregon 3 mënyra për të bërë pjesë kësaj kategorie. नेक अमाल की Ai निशान shkruan që së pari që të kryen vepra të mira, सुबह हसना से हो सकती है së dyti çdo hap juaj të hidhet në drejtim të mirësisë. और आन E pastaj për të daluar veprat e mira, shikoni modelin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. कुरान करीम Kurse për sa I përket sjelljes së të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Aisha radhiyallahu anha kishte rrëfyer se sjellja e tij është Kurani. बस आप Prandaj përkushtojuni Kuranit. कि आन सल्लम की कामिल Pra, पैरवी करो Hazrat Mesih premtuar selam tregon फिर që अपने të nënshtroheni plotësisht të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi चलने wasallam. के अमल को Zbukuroni veprat tuaja dhe bindjen tuaj ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam, duke u përkullur Allahut të lartësuar बनाओ dhe me anë të lutjeve tuaja. मुकद्दर में कामयाबी मुकद्दर है यही तकवा पर चलने वाले लोग हैं जिन्होंने दुनिया पर गालिब आना है Madja gjithashtu ka thënë se është vetëm ky xhamat për të cilën Zoti ka vendosur që të shpëtojë. उनमें से वो Janë vetëm këta që ndjekin rrugën e takuas dhe përfundimisht do të nënshtrojnë botën. Lumata इसको समझ जाएं që e kuptojnë këtë çështje thelbësore dhe nuk ja kushtojnë i përsin pasurisë tokësore, खुदा के रसूल por और तकवा के लिए कोशिश orvaten për të arritur kënaqësinë e Zotit dhe takuan. अहमदियों की एक बड़ी तादाद Me mëshirën e Allahut, इसके लिए कोशिश padyshim, में कोई शक नहीं shumica e konsiderueshme e muslimanëve ahmedian bëjnë përpjekje të sinqerta për të arritur këtë कुर्बानी के shkallë. मयार से होता है Gjë që shfaqet nga sjelljet dhe sakrificat e antarëve të xhamatit. आगे बढ़ने की जरूरत है Por prapse prap akoma në këtë fushë na mbetet shumë për të हर ecur. एक को तौफीक अता फरमाए कि हम इस अहम बात को समझ Allah I madhërisëm na mundsoft të gjithëve पर चलते हुए që të kuptojmë këtë çështje mjaft të rëndësishme dhe të kalojmë jetën tonë duke u përmbajtur parimit të takuas. मुत्तकी से जो वादे फरमाए हैं
Zoti në mundsoft të fitojmë nga dhuntit që ai u ka premtuar të devotshmëve. Përveç premtimeve të tjera, Allah gjithashtu ka premtuar besimtarëve të devotshëm duke thënë: "Wal aqibatu lil muttaqin." Domethënë përfundimi i mirë është për ata që i druajnë Zotit, që janë të devotshëm. Hazrat Mesih premtuar selam tregon: "Ruhuni nga të gjitha mënyrat e smirës, armiqësisë, hasmërisë, përgojimit, mendimësisë, arrogancës dhe likësisë, qofshin ato të dukshme apo të fshehura. Po kështu, shmanguni për tatësisë dhe pakujdesisë. Të dini mirë se përfundimi i mirë u takon të devotshmëve, ashtu siç tregon Allahu i Lartësuar: "Wal aqibatu lil muttaqin." Prandaj përpiquni të përvetsoni virtuten e takuas. Pra edhe ne që gjendemi në ambientin shpirtëror të xhelses, secili prej nesh duhet të përfitojë prej saj duke u përqendruar tek të metat tona e duke bërë të gjitha përpjekjet për t'u shmangur atyre. Duhet t'i kushtojmë vëmendje të veçantë përvetësimit të moraleve të larta që të gjejmë atë përfundim, i cili na mundson të tërheqim me sukses pëlqimin e Zotit. पर ही बस नहीं की अल्लाह ताला ने, बल्कि अफराद जमात की जितनी बड़ी तादाद Allah i Madhërisht nuk përkufizon këtë vetëm me përfundime të mbara vetjake, por sa më i madh të jetë numri i anëtarëve të xhamatit, të cilët përpiqen të zbatojnë takuan në jetën e tyre, atëherë do të rriten edhe zuntit e Zotit mbi xhamat në tërësi. Do t'i rriten mirësitë e Allahut dhe premtimet që Allahu i Lartësuar i ka bërë Mesihut e premtuar selam. Ne do të arrijmë të dëshmojmë përmbushjen e tyre gjatë jetës sonë. Sigurisht, ky është premtimi i Zotit që ai i bëri Mesihut e premtuar selam, ashtu siç ai u ka premtuar të dërguarit të tij të tjerë. Siç Allah thot në Kur'an: "Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli, inna Allaha qawiyyun aziz." Domethënë Allah ka vendosur që unë dhe të dërguarit e mi gjithmonë do të ngadhënjen. Sigurisht, ngadhënimi i Islam Ahmediatit është i parasaktuar, por në qoftë se ne arrijmë të ecim përpara në rrugën e takuas, atëherë inshallah ne do të shohim këto arritje gjatë jetës sonë. Inshallah ne do të jemi dëshmitar për të parë këtë përfundim madhështor të xhamatit. Prandaj për të qenë besimtar për këto arritje madhështore, çdo musliman ahmedian vazhdimisht duhet të ushtrojë përpjekjet që të ngrejë më lart nivelin e takuas së tij. Hazrat Mesih premtuar selam në kontekstin e arritjeve dhe progresit të xhamatit shkruan: "Duhet ta kemi parasysh edhe këtë, që urdhri i Zotit i përket përfundimit. Zoti ka deklaruar pikërisht këtë, që wala aqibatu lil muttaqin, domethënë përfundimi i mirë u takon të devotshmëve." Praktika e Allahut vazhdon të veprojë në këtë mënyrë që njerëz të vërtet dallohen nga përfundimi i tyre. Profetët në fillimin e tyre janë përballur me vështirësi aq të mëdha që nuk kishin asnjë shpresë për sukses. Por përfundimisht filloi të frunte era e fuqishme të ndihmës së Zotit në përkrahjen e tyre. Duke përmendur për arritjet dhe për shfaqjen e triumfit për xhamatin e tij, ai shkruan: "Kur unë marr si hariqje për mbështetjet e fuqishme nga Zoti i Madhërisëm, atëherë pikëllimi im zhduket plotësisht dhe fitoi një besim të ri." Domethënë, kur Zoti i Madhërisëm më gëzon me lajme për arritjet e xhamatit, kjo më përforcon besimin. Ai shkruan: "Unë ndjej edhe aromën që përfundimisht triumfi është i yni,
inshallah. तक कोई सूरत कामयाबी की दिखलाई न दी। Pra suksesi dhe ngallënimi janë shkruar në fatin e xhamatit musliman Ahmedia. Për të bërë pjesë e këtij triumfi, na duhet të ngrijmë më lart nivelin e takwas dhe sinqeritetit tonë. Pak ditë pas kësaj gjelse, po niset edhe muaji i bekuar i Ramazanit. Çdo musliman ahmedian duhet të përfitojë edhe nga ditët e bekuara të këtij muaji, që të ngrejë akoma më lart nivelin e takwas së tij. तो मेरा गम दूर और बिल्कुल दूर हो जाता है और इस बात पर ताज़ा ईमान आता है। Zoti në mundsoft të gjithëve. जमात की तरक्की के अंजाम पर आपको खबरें Allahu mundsoft të gjithëve që të përfitojnë nga ditët e gjelsës. मुझे तो खुशबू आती है कि आखिरकार फतह हमारी है इंशाल्लाह। Secili prej nesh arrit të gjitha ato bekime që janë lidhur me këtë gjelse. Pra secili prej nesh të arrit të përfitojë nga bekimet që ka përshkruar Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë gjelse. Zoti na mundsoft të përfitojmë edhe nga lutjet që Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam ka bërë për pjesëmarrësit e kësaj gjelse, si dhe për atyre që ai ka bërë për xhamatin e tij. Pra të përfitojmë edhe nga lutjet që Mesihu premtuesi sallallahu alaihi wasallam ka shkruar, i ka bërë Zoti të lartësuar për pjesëmarrësit e kësaj gjelse. Edhe për atyre lutjeve që ai i ka bërë Zotit për xhamatin e tij. Janë edhe disa gjëra që lidhen me organizimin e kësaj gjelse. Të gjithë pjesëmarrësit duhet të dëgjojnë programin e gjelsës me qetësi dhe me vëmendje, si dhe prania e tyre duhet të jetë e kënaqshme. Pra mundohen të jenë të pranishëm gjatë gjithë programit të gjelsës. Përpiquni të zbatoni ato këshilla që do të dëgjoni në temat që do të mbahen gjatë gjelsës, qofshin ato fetare, edukative apo shpirtërore. Allahu na mundsoft të gjithë. Amin. Po kështu, dua të them që çdo pjesëmarrës duhet të ndihmojë organizatorët duke ofruar kontributin e tij. Po kështu, edhe organizatorët dhe vullnetarët në shërbim duhet të bëjnë përpjekje të sinqerta që të përmbushin detyrën e tyre. Po ashtu, edhe pjesëmarrësit e gjelsës, si dhe vullnetarët duhet të jenë vigjilent në ambientin e tyre. Allahu i madhërisëm ju ruajt nga çdo lloj rreziku dhe e bekoft këtë gjelse. और अल्लाह ताला हर लिहाज से इस जलसे को बाबरकत फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा